अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वअन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा कुल अमर रब्बी बिल क़िस्त वअक़ीमू वुजूहकुम इंद कुल्लि मस्जिदिन वदऊहु मुख़लिसीन लहुद्दीन कमा बदाअकुम फ़ऊदून। इन आयात का तर्जुमा यह है कि और यकीनन मस्जिदें Përkthimi I këtyre ajeteve është: Sigurisht, xhamit janë të Zotit, ndaj në thirrjen tuaj ju mos shoqëroni dikë me Allahun. Ky është ajeti I surës Jin. Ajeti tjetër është nga sureja Al-Araf, përkthimi I të cilit është: Thuaj, Zoti im urdhëroi për të bërë drejtësi dhe që ju në çdo xhami drejtojuni Zotit dhe duke ju përkushtuar fesë së Tij, lutuni vetëm Atij. Ju do të ktheheni tek Ai pas vdekjes, ashtu siç Ai ju ka krijuar për herë të parë. Alhamdulillah, sot në këtë vend Zoti na dha mundësi të përurojmë një xhami pasi e kemi ndërtuar atë. Do të tregoj edhe për shikuesit e gjithë botës që ky vend është Feltham, që është afër Hounslow, pra në Angli. Ndaj, kjo xhami është xhami e përbashkët e këtyre dy vendeve. Domethënë edhe e zonës së jugut dhe asaj të veriut. Madje siç jam njoftuar nga amiri I xhamatit që kjo xhami është më e madhja e kësaj zone. Inshallah këtu do të falet edhe xhumaja, që është edhe qëllimi I ndërtimit të saj. Zoti e bëft xhamatin të ndërtoj xhami në të gjitha komunat e këtij vendi, në mënyrë që xhamit tona të dalin lajmtare të fesë islame e ta pasqyrojnë mësimet e vërteta të kësaj feje, siç ishte edhe dëshira e Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam.
të hapen arena të reja të tabligut, pra të përhapjes së mesazhit, dhe bota ta kuptojë mesazhin e vërtet të fesë islame. Sepse sot në botë është vetëm xhamati musliman Ahmedia, i cili mund të paraqesë islamin e vërtet përpara botës. Përveç kësaj, ndërtimi i xhamive për ne gjithashtu është i rëndësishëm, sepse në një hadith që transmetohet nga Hazrat Aisha radhiyallahu taala anha, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Madje dha urdhër, ndërtoni xhami në çdo mahall e në çdo fis." Në kohën e tij, mahallet formoheshin sipas fiseve. Madje edhe sot, disa popull kur shkojnë në vende të tjera, parapëlqejnë të jetojnë bashkë. Për shembull, kinezët kudo që shkojnë formojnë një lagje kineze. Pra, hadithi thot që ne duhet të ndërtojmë xhami në çdo vend. Dhe pastaj edhe ti mirëmbajmë ato. Gjithashtu, edhe Kurani famlar e përmend në disa vende urdhrin për ndërtimin e xhamive. Këto gjëra pra tregojnë që xhamit kanë rëndësi të madhe, sidomos për ne që jemi Ahmedi musliman, në mënyrë që ne nëse në njërën anë të kemi ambjente të pastra e të bekuara për adhurimet tona kolektive që ne i bëjmë Zotit, në anën tjetër edhe ta pasqyrojmë mësimin e bukur të fesë islame para botës. Në një kohë kur ajo dëgjon, pra bota dëgjon vetëm shpifje dhe akuza kundër kësaj feje të bukur. Edhe pse në disa vende të kësaj zone kemi shtëpi të misionit, për shembull një që kemi në South Hall dhe në vende të tjera ku mblidhen antarët e xhamatit për namazet, po ashtu edhe për aktivitetet e tjera të xhamatit. Madje atje organizohen programe edhe me të tjerët. Megjithatë, një xhami e mirëfill padyshim hap rrugë të reja të tabligut. Me bekimin e Zotit, po në këtë zonë edhe xhamati Ahmedia i Hizit ka ndërtuar xhamin e tij dhe inshallah javës tjetër edhe ajo do të përurohet. Kjo xhami në të cilën po mbahet kjo xhuma si ndërtesë, edhe pse nuk është ndërtuar për xhami, por ishte një ndërtesë ku kishin zyra të ndryshme. Xhamati pasi e ka marrë këtë ndërtesë, e ka sjell në formën e një xhamie. Gjithashtu edhe në Hiz, qendrën e xhamatit e kanë kthyer në xhami. Këto ndërtesa, të cilat tashmë kanë formën e xhamisë, Zoti i bëft mjete për ta përhapur islamin e vërtet. Zoti i bëft mjete edhe për rritjen e besimit ton. Përparimi në besim është pikrisht ai që kushtëzohet me ndërtimin e një xhamie. Në ajetet që recitova në fillim, Zoti tregoi rëndësinë e xhamisë dhe na mësoi se sa shumë ne duhet të kujdesemi për pastërtinë dhe për vlerat e tyre. Kjo temë është diskutuar edhe në ajetet të tjera të Kuranit, por në këto ajete Zoti thot, xhamit janë vende që ndërtohen posaçërisht për Zotin. Çdo kush që vjen këtu duhet të vijë si rob i sinqert i tij. Gjithashtu në xhamit kur nuk duhet bërë ndonjë shirk, madje nuk duhet të zhvillohen as aktivitete materialiste. Prandaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar të bëhen diskutime tregtare në xhami, madje edhe njoftime për gjërat e humbura. Pas adhurimit të Zotit, ato që janë të lejuara janë vetëm zhvillimet dhe planifikimet për të përhapur mesazhin e Zotit në botë, planet për ta sjellë botën afër Zotit
dhe përpjekjet për të realizuar ato. ताला की मखलूक की Të lejuara janë gjithashtu सामान करने के लिए edhe këshillime मशवरे edhe përpjekje për të ardhur në ndihmë krijesave apo robërve të Zotit. इस पहली आयत में फला तदुमा अल्लाह अहद Këtu dua të sqaroj se ajeti tregon shumë qartë që në xhami duhet të adhurohet vetëm Zoti, कि हमारी fala tad'u ma Allahi ahada, siç është के लिए खुली है në ajetin që recitova. दुनिया को बताते हैं Ndaj kur themi se xhamit tona janë të hapura për të gjithë, kështu shprehim para botës në përgjithësi, atëherë një kuptim i kësaj shprehje është që çdo kush, qoftë fetar apo jo, mund të hyjë në xhamit tona. Praktikisht njerëz të tillë edhe vinë, marrin pjesë në aktivitete të ndryshme që ne zhvillojmë, इस हुक्म को हमें हमेशा सामने रखना por ne patjetër duhet ta kemi parasysh këtë urdhër të Zotit, që xhamit janë për të adhuruar Zotin. Nëse ne lejojmë dikë tjetër इजाजत दें që i përket në një fe tjetër të hyjë në xhamin ton, कि जो खुदा ताला atëherë e lejojmë vetëm derisa ai të adhurojë Zotin të vetëm, सब्र पाया जाता है sepse të gjitha fet kanë konceptin e Zotit. Adhurimet e tyre të tjera që kanë lidhje me shirk apo me idhujtari, le t'i bëjnë ata kur të dalin nga xhamia, बस इस por jo brenda xhamis. भी मजहब रखने वाला Me këtë kusht, मस्जिद में आकर çdo kush मस्जिद cilës do feje t'i përket, यहाँ शिरक mund të vijë në xhami dhe mund të adhurojë Zotin. अनल मसाजिद Xhamit janë vende ku në asnjë mënyrë nuk mund të lejohet shirku. यकीनन Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sigurisht xhamit janë të Zotit, janë shtëpitë e tij dhe ai urdhron që nëse doni të vini në shtëpinë e tij, atëherë duhet të adhuroni vetëm atë dhe askën tjetër, करना है dhe binduni urdrave të tij. मेरी और सिर्फ मेरी इबादत करो और जो मेरे अहकाम Edhe në ajetin paraardhës diskutohet e njëjta temë, që आयत में भी qenia e Zotit është një dhe vetëm, ताला की जात ही ndërsa ata që largohen nga ai shijojnë ndëshkimin e tyre. अपने किए की सजा Kjo gjë është qartësuar edhe më shumë pas ardhjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. ये बात और भी Zoti ka vendosur të përhap njëshmërinë e tij ताला përmes të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, अपनी वादानी ndërsa xhamit janë një mjet për ta përmbushur këtë qëllim. से कायम फरमाया Kështu që sot और मसाजिद në botë मकसद को पूरा njëshmëria e Zotit dhe vërtetësia e tij do të përhapen vetëm e vetëm përmes xhamive. की वादानियत और सच्चाई Prandaj ata që deklarojnë të besojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ne që i jemi bashkuar edhe xhamatit të shërbetorit të tij, ईमान लाने i cili ka ardhur pikrisht për këtë qëllim, pikrisht për ta përmbushur këtë qëllim, atëherë detyra jonë e vetme duhet të jetë që të vijmë në xhami me sinqeritet të plot për të përmirësuar adhurimet që i bëjmë Zotit, हमारा तो अब ये në mënyrë që të krijohet një kontakt i gjallë ही काम है me Zotin brenda nesh. मकसद होना चाहिए कि जहां खालिस होकर एक खुदा की इबादत Gjithashtu में आए ne të bëhemi ताकि हमारी edhe shkas apo mjet से एक जिंदा për ta përhapur këtë dritë तार बने और जिंदा ताल्लुक कायम हो të vërtetësisë. वहां इस सच्चाई के नूर Prandaj për ne nuk mjafton vetëm deklarata që jemi bashkuar dritës së vërtet, नूर को दुनिया में फैलाना por duhet edhe ta përvetësojmë atë. जाहिरी इबादत का दावा काफी नहीं होगा Duhet ta pasqyrojmë atë dritë. नूर से Ajetin tjetër që recitova, që është nga Surja Al-Araf, जो दूसरी आयत में në atë ajet Zoti së pari urdhëron për drejtësi. अल्लाह ताला ने पहले इंसाफ का हुक्म दिया फरमाया कुल अमरा Thot, thuaj Zoti im urdhëron për drejtësi. तू कह दे कि मेरे रब ने इंसाफ का हुक्म दिया है ये हुक्म Ky urdhër, nëse në njërin anë i është dhënë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, उस atëherë को भी है në anën tjetër është i përket çdo besimtari të vërtet. बस यहाँ सबसे पहले इस Edhe का हुक्म kështu कि हम të gjithë हैं
besimtarët janë të detyruar të përpiqen për të vendosur drejtësi. Pra, ne jemi popull i cili është urdhëruar për ta mbajtur drejtësi. Edhe vetëm ata njerëz mund të falin namaz me sinqeritet të plot, të cilët kujdesen për drejtësi, sepse ata kujdesen edhe për detyrimet që kanë ndaj Zotit, edhe për detyrimet që kanë ndaj krijesave të Tij. Ndërsa ata që nuk e kanë këtë element, ata në të dyja rastet dështojnë. Pra, drejtësia duhet të mbahet. Edhe kjo drejtësi mund të mbahet vetëm përmes takuas. Takuaja, pra dëshira ose pëlqimi i Zotit është ai i cili na mundson që ne të kujdesemi për këto gjëra. Takuaja është ajo e cila na frymëzon që ne të zbatojmë këto rregulla. Zoti thot se kur ju thirreni për namaz, atëherë duhet t'i drejtoheni xhamis. Por nëse ju sulmon shejtani edhe ju ngatroheni edhe pengoheni nga ai, atëherë përsëri duhet t'i ktheheni Zotit që të merrni fuqi prej Tij. Pra, adhurimi i Zotit mund të kryhet vetëm kur plotësohen të gjitha urdhrat e Zotit. Pastaj Hazuri thot: ne duhet të zbatojmë urdhrat e Tij për të fituar pëlqimin e Tij, për të fituar frikë ndaj Tij. Pëlqimi, takua dhe frika ndaj Tij janë ato të cilat do të na afrojnë tek Zoti e të cilat do të na mundsojnë që ne t'i kryejmë adhurimet e Zotit ashtu siç duhet. Pastaj Allahu thot në këtë ajet: Kama badaakum ta'udun. Ashtu siç ju ka krijuar për herë të parë, ju pas vdekjes tuaj do të ktheheni tek ai, pra tek Zoti. Njeriu duhet të jetë i vëmendshëm që të gjitha veprat që ai bën në këtë botë janë ato të cilat do të lulëzojnë në botën tjetër. Pra, Zoti thot se këto gjëra duhet t'ju tërheqin në vëmendje që edhe siç keni kaluar përmes provave të ndryshme, përmes gjendjeve të ndryshme, edhe në botën tjetër shpirti juaj do të kalojë nga etapa të ndryshme. Nëse dëshironi që shpirti juaj të jetë i përmirësuar, atëherë duhet të bëni vepra të mira në këtë botë. E këtë mendim ju do të keni vetëm atëherë kur do të kryeni adhurimin e Zotit ashtu siç duhet, duke ju përkushtuar tërësisht Zotit të Madhërisëm, duke zbatuar të gjitha urdhrat e Zotit që ju takojnë, edhe duke e adhuruar Zotin në mënyrë që sikur e shikoni atë. Pra, adhurimi është ai i cili më jep, domethënë të kemi këtë mendim që adhurimi është ai i cili më jep të gjitha të mirat edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Adhurimi i vërtet si duhet të jetë, duke përshkruar përgjigjen e kësaj,
Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam का नक्शा पेश नजर होना चाहिए। thot në një vend, उस मुस्लिम औरत ने इस सवाल के जवाब gjëja kryesore është में मोटी बात ajo që është përmendur në Kur'an, है ud'uni astajib lakum. सीना लहुद्दीन कि इखलास से Duhet ta याद करने चाहिए। thirrni Zotin me sinqeritet të plot, edhe duhet i sillni ndërmend të gjitha favoret e tij. खास तौर पर जो यहाँ Pra, रहने वाले हैं, të shqyrtojë njeriu të shqyrtojë të gjitha favoret që Zoti i bën अल्लाह ताला के बहुत फजल edhe në këtë botë, në çështjet है उसके materiale. मुताले करना चाहिए। Edhe duke i kujtuar këto gjëra, ai të kthehet pas Zotit, कि बस वही एक रब और हकीकी कारसाज इबादत के dhe përmbledhja e adhurimit është që njeriu të ngrihet para Zotit në një mënyrë sikur e sheh atë. Edhe ai të pastrohet nga të gjitha llojet e shirkut. मिलानी और हर तरह Edhe ai të ketë parasysh vetëm zotësinë e tij. और उसी की रबूबियत का ख्याल रखे। Edhe duke sjell ndërmend këto gjëra, të pendohet shumë, edhe vazhdimisht të shikojë dobësinë e tij. और बार बार Edhe këtë gjë të vazhdojë të bëjë derisa të krijohet një lidhje और खुदा से e sinqertë dhe e vërtetë me Zotin. और उसी की मोहब्बत में महव हो जाए। Pasi të krijohet, pra kjo është ajo që duhet të Hazuri thotë se duhet të kërkojmë. Dhe ndërsa xhamia është një mjet shumë i rëndësishëm edhe për të arritur këtë gjë, edhe e cila pra xhamia na kujton vazhdimisht që ne kemi këtë qëllim. Pra pasi kemi ndërtuar këtë xhami, atëherë antarët e xhamatit tani tashmë kanë më shumë përgjegjësi. हमारी जिम्मेदारी पहले से बहुत ज्यादा बढ़ गई। जहाँ हमने Përveç ndërtimit të xhamisë, tashmë kemi edhe më shumë përgjegjësi për të plotësuar urdhrat e Zotit, urdhrat e tjerë të Zotit që na takojnë. पहले से बढ़कर तवज्जो देनी, वरना Hazrat Mesihu premtuar Islam thot në një vend, करने वाले नहीं होंगे। kjo është koha मसीह kur इस्लाम एक जगह फरमाते dukja, shtirja, माना है कि इसमें रियाकारी, edhe veset të tjera të këqija बीनी, तकब्बुर, kanë përparuar shumë. रऊनत वगैरह सिफात रजीला तरक्की कर गए। Besimi सीना लहू po mungon nga bota, जो थे वो edhe mbështetja e njerëzve është tek mjetet materiale. कलदम है। Njerëzit nuk kanë besim tek Zoti, edhe nuk kthehen tek ai. ताला पर तवक्कुल कम है, दुनिया के खुदाओं की तरफ तवज्जो ज्यादा है। Detyrat që Zoti i ka dhënë njeriu, इबादत के हक भी अदा नहीं किए जाते। ai nuk i kushton vëmendje as pak. जिन नेकियों को हुक्म दिया है, Në një gjendje, në një kohë të tillë, si është e mundur që të plotësohet urdhri që thot mukhlisina lahuddin, që i përkushtoheni fesë së tij. हो सकते हैं। Pra Mesihu premtuar Islam thot, por tashmë ka ardhur koha që të mbillet fara e plotësimit të këtij urdhri. कामों की हुक्मरेजी हो। Pra Zoti duke dërguar Mesihun e premtuar Islam në këtë kohë, ये इस na mundsoi që ne ta zbatojmë këtë urdhër. भेजकर अल्लाह ताला ने अपने इस इरादे को हम Kështu që ne nëse jemi të lidhur me këtë Mesihun e premtuar, atëherë ne nuk duhet të kemi mbështetje, दुनियादारी से हट, nuk duhet të varemi nga kjo botë. और जैसा कि मैंने पहले भी कहा, तब ही Bashkë me adhurimin, हमारा मकसद पूरा हो। ne vazhdimisht duhet të kemi kujdes për marrëdhëniet tona, për përgjegjësitë tona për ndaj krijesave të tij. Vetëm ai pastaj është i denjë të quhet që ai ka bërë bejt në dorën e Mesihut premtuar Islam. Mesihu premtuar Islam thot, dëshira e Zotit është që कि अब खुदा का इरादा të mbillet një farë e pastaj ajo të lulëzoje. Edhe thot se Hazuri thot se kjo nuk është vetëm fjalë. Ajo u mboll, fara u mboll, edhe Mesihu premtuar Islam हुक्मरेजी हुई थी, उसने लाखों krijoi një xhamat i cili
vaditi pemën që ka dalë prej Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Edhe sot është sjellja e Zotit me xhamatin. Antarë të rinj që hynë në xhamat, ata përpiqen të kenë një lidhje të sinqertë me Zotin, një lidhje të gjallë me Zotin. Ata përpiqen se si të arrin nivelet e larta të spiritualitetit. Sot përpara meje, të gjithë që jeni ju, shumica prej tyre janë Ahmedian të lindur. Baballarët e tyre kishin pranuar xhamatin, të cilët me sinqeritet të plot kishin hyrë në xhamatin Ahmedia. Edhe janë përpjekur për të plotësuar të drejtë të detyrimet ndaj krijesave të Zotit. Tani brezat tan e kanë për detyrë të vadisin përpjekjet e baballarëve të tyre. Jo vetëm që ta mbajnë gjallë sinqeritetin e tyre, por ta rrisin atë. Vetëm atëherë xhamati ynë mund të dallojë nga xhamatet e tjera, nga sektet e tjera. Përndryshe edhe të tjerët falin namaz, edhe të tjerët agjërojnë. Të gjithë i bëjnë këto gjëra. Ne dallohemi atëherë nga ata. Ne dallohemi nga ata atëherë kur çdo vepër jona të bëhet për hir të Zotit. Edhe në çështjet materiale madje. Vetëm atëherë ne edhe ardhja jon në xhami, namazet tona që falim në xhami do të jenë për hir të Zotit. Atëherë ne nuk do të kemi vëmendje gjatë namazit tek puna apo tek tregtia apo tek dëshirat materiale. Ne nuk do të mendojmë gjatë namazit për gjërat e tjera, për të sjellë dëm dikujt tjetër ose për të menduar keq për dikë tjetër. Por atëherë do të varemi plotësisht vetëm nga Zoti. Zoti na bëf të veprojmë sipas këtyre gjërave. Ne të përparojmë në veprat e mira, në takwa, të largohemi nga veprat e këqija, nga mëkatet, edhe të jemi ndër ata që bëjnë xhihad kundër tyre. Pra nuk mjafton vetëm të shpëtojmë nga veprat e këqija, por neve na duhet të bëjmë një xhihad kundër tyre. Zoti thot në Kur'an, në surën Maida, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَنْ تَعْتَدُوا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Do të thënë, të mos ju nxis urrëtia ndaj disa njerëzve që ju penguan të vizitoni xhamin e shenjtë. Pra kurse si të mos ju nxis që t'i sulmoni ata. Ndihmojeni njëri tjetrin në punë të mira dhe në të ruajturit nga të këqija dhe jo në gjunahe dhe armiqësi. Friksojuni Allahut sepse ai dënon ashpër. Sot bota ka një përshtypje të gabuar ndaj fesë islame. Mendojnë që feja islame është përhapur përmes shpatës. Ky ajet që sapo recitova e hedh poshtë krejtësisht këtë mendim të saj. Sepse në këtë ajet Zoti thot se ata që dëshirojnë pëlqimin e Zotit, ata kanë një sjellje krejtësisht ndryshe edhe me armiqt. Ata janë të tillë që edhe me ata të cilët
i kanë bërë mizori ndaj tyre, as me ta nuk sillen padrejtisht, mizorisht. Ata madje ndihmojnë njëri tjetrin në punë të mira, në punët e takuas. Japin kontributet e tyre të plota për të mbrojtur nga të këqijat edhe nga gjunahet. Edhe kurse si nuk shkelin rrugët që i qojnë larg takuas. Pra, nëse namazet tona në pengojnë nga veprat e mira, atëherë të gjitha ato namazet janë vetëm për dukje, nuk kanë asnjë vlerë tjetër. Për namaz falsit e tillë, Zoti thot në Kur'an, "Wailul lil musallin", që qoftë shkatërimi për namaz falsit e tillë. Ne që besuam në imamin e kohës, që jemi betuar për të vepruar sipas urdhrave të fesë islame, nuk mund të shpresohet nga ne që dikush nga ne të hyjë në xhami për adhurimin e Zotit e pastaj ai të përfshihet në punë të këqija. Pra, ne të hyjmë në xhami, të adhurojmë Zotin e pastaj të merremi me padrejtësi ndaj të tjerëve. Nga kjo pikpamje, detyra e ahmedianëve të këtij vendi është që t'i largojnë dyshimet e banorëve të këtij vendi. Nëse hapen rrugët për tabligh kur ndërtohet një xhami, atëherë do të shtohet edhe kundërshtimi. Nga muslimanët ne kemi kundërshtim sepse hoxhallarët e tyre kanë dhënë një pamje të gabuar të Xhamatit Musliman Ahmedia, edhe u kanë thënë njerëzve që nauzubillah, Xhamati Musliman Ahmedia nuk e beson se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është khatamun nabiyyin. Ndërsa ahmedianët vazhdimisht deklarojnë që ne jemi ata që kuptojmë më së miri vlerën e vulës së profetëve. Këtë kuptim ne kemi marrë prej Mesiut të premtuar alayhis salam, prej imamit i cili erdhi për në shërbim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kemi kundërshtim edhe nga muslimanët, por edhe nga jo muslimanët, për shkak të ideve të tyre të gabuara ndaj fesë islame. Ata duke parë muslimanë të tjerë, edhe ne na paragjykojnë. Pastaj një kundërshtim tjetër mund të jetë edhe nga disa tipa nacionalist, të cilët urrejnë popujt e ardhur. Pra, ne kundërshtohemi nga të gjitha anët. Edhe para 2 ditësh, disa keqdashës janë përpjekur të shkruajnë fjalë të rënda në muret e kësaj xhamie të sapo ndërtuar. Hodhën bojë edhe kanë bërë disa veprime të këqija. Kjo sjellje është pikërisht nga armiqësia që kanë ata në zemrat e tyre. Prandaj detyra jonë është t'i heqim dyshimet çdo kujt. Kjo mund të bëhet vetëm atëherë kur adhurimi ynë do të jetë vetëm për hir të Zotit. Kur të plotësojmë përgjegjësinë që lidhet me ndërtimin e një xhamie. Gjithashtu duhet të kemi parasysh që bukuria e xhamatit është atëherë kur ne në mes veti të kemi marrëdhënie të sinqerta, plot dashurie me njëri tjetrin. Edhe ne të kemi dashuri ndaj njëri tjetrit kaq shumë sa që çdo kush të pohojë kur na shoh që kjo është ky është identifikimi i këtij xhamati, pra dashuria. Një urtësi që gjendet në urdhrin për faljen e namazeve në xhami është pikërisht kjo që vetë namazi me xhamat jep një skic, një pamje të një shoqërie që ka dashuri me njëri tjetrin. Të gjithë të bëhen pra në një trup, të shtohet dashuria e të largohet armiqësia edhe urrëtia.
Mesiu premtuar Islam thot: Detyra jon duhet të jetë të ndihmojmë vëllezërit e tjerë të dobët e t'u japim përkrahje atyre. Sa e pakëndshme do të jetë kur njëri nga dy vëllezërit di not dhe tjetri jo, atëherë ai i pari ta lërë të zhytet e të mbytet vëllan tjetër që nuk di të notojë. Detyra e tij është që të bëjë gjithçka për ta shpëtuar atë. Prandaj Kurani famlar thot: Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ndihmojeni njëri tjetrin, bashkëpunoni edhe për të zgjidhur të gjitha problemet, qofshin financiare, qofshin spirituale, qofshin fetare, qofshin trupore. Asnjë xhamat nuk mund të quhet xhamat derisa të fortit e tij të mos i mbështesin të dobtit. Kjo mund të bëhet vetëm atëherë kur të mbulojmë dobësitë e të dobtëve. Ashabët e të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë mësim morën, që u thoshte: mos u mërzitni duke parë dobësitë e muslimanëve të rinj, sepse edhe ju ishit të dobët. Po ashtu edhe është e nevojshme që i madhi të shërbej të voglit dhe të sillet me dashuri e butësi me të. Shikoni, ai xhamat nuk mund të quhet xhamat antarët e të cilit ngllabërojnë njëri tjetrin, ose disa shok apo antar të tij të ulen për të sharë e të paragjykuar dikë tjetër nga xhamati i tyre, ose të nënçmojnë të varfrit dhe të dobëtit. Kurse si nuk duhet të ndodhë kështu. Madje xhamati nga bashkimi i tij duhet të sjellë fuqi e të krijojë njëshmëri. Vetëm ajo sjell dashuri dhe bekime. Pse nuk ndodh që të bëjnë përpjekje për të rritur aftësitë dhe virtytet? Kjo mund të realizohet atëherë kur brenda antarëve të xhamatit të shtohet dashamirësia, falja dhe bujaria, kur të mbizetrohet falja, mbulesa dhe mëshira në të gjitha veprat e tyre, të mos shtrëngojnë njëri tjetrin për gjëra të vogla, sepse kjo shkakton lëndime e dhimbje në zemër. Xhamati ndërtohet vetëm atëherë kur disa të kenë dashamirësi ndaj disa të tjerëve, disa të mbulojnë gabimet e disa të tjerëve. Kur do të jetë kjo gjendje, atëherë xhamati bëhet një trup dhe antarët bëhen gjymtyrët e tij dhe vlerësojnë njëri tjetrin më shumë se vëllezërt e tyre. Zoti i Madhrishëm edhe ashabëve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë mësim u kishte dhënë. Nëse ata sikur të shpenzonin edhe kodra ari, nuk mund ta gjenin atë dashuri që gjeten përmes të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në të njëjtën mënyrë, Zoti i Madhrishëm ka krijuar këtë xhamat dhe në të njëjtën dashuri dëshiron ta krijojë edhe në antarët e tij. Pra, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam kishte ardhur të sjellë këtë revolucion. Të krijohet takwaja edhe një herë në këtë botë, edhe njerëzit të kenë vëmendje të kryen detyrimet që kanë ndaj Zotit dhe ndaj krijesave të tij. Gëzimi ynë nuk përfundon vetëm deri te ndërtimi i xhamisë, por duhet të bëhemi robër të vërtetë e të sinqertë të Zotit. Në këtë kohë materialiste, kur çdo kush garon për të fituar materializmin, pasurinë, paran, në një kohë të tillë, nëse ne do të kemi sjellje të tilla, pra të fitojmë pëlqimin e Zotit, atëherë sigurisht kjo sjellje do të tërheqë bekimet e Zotit. Sot me bekimin e Zotit, mesazhi i Islamit po përhapet përmes Mesihut të premtuar alayhis salam, përmes xhamatit të tij. Ahmadianët, njerëz të ndryshëm po hyjnë në këtë xhamat edhe nga sektet e tjera muslimane, por edhe nga ata jo muslimanë. Sot Islami vërtet është vetëm nga Mesihu i premtuar alayhis salam. Po shikoja një letër të një Ahmediani të sapo antarësuar që thoshte se si Allahu e kishte ndryshuar gjendjen pasi e pranoi xhamatin. Ai shkruan në gjuhën uzbekistane
po e lexoje përkthimin. उर्दू ज़ुबान में लिखा है, तर्जुमा ये है कि वो जिंदगी जो हम इस वक्त गुजार रहे Ajo jetë që ne po kalojmë tani, kjo jetë që ne po kalojmë tani, ka disa elemente të cilat më përpara ne nuk i njihnim as pak. मसलन ये बातें Më përpara ne nuk dinim realitetin e shumë gjërave. कुरान खानी करना। Ai tregon për gabimet e shoqërisë ku jetonte. Për shembull, u këndonim Kuranin të vdekurve, kishim besim për jetën e jashtëzakonshme të Isait e të tjera. यानी हज़रत मसीह मौला इस्लाम की Por kur i lexuam librat e Mesiut të premtuar me durim, në fakt në gjuhën e tij, Azuri thot, në gjuhën e tij deri tani janë përkthyer vetëm disa libra të Mesiut, por ai thot kur i lexuam librat e tij, sa më shumë i kemi lexuar, aq më shumë zemrat tona fituan dritë, fuqi dhe besim të vërtet. Alhamdulillah, pas leximit të këtyre librave, kuptuam që për një kohë të gjatë ne gjendeshim shumë larg Zotit. हम आपकी खिदमत में अपने लिए दरख्वास्त करते Ne ju bëjmë kërkesë që të luteni për ne, që drita që ne kemi fituar përmes këtij xhamati ta ndriçojë gjithë trupin e shpirtin ton. हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है Falënderimi i takon vetëm Zotit që ne tashmë jemi të liruar nga bidatet që bënim në jetën tonë të mëparshme. Alhamdulillah. Por nëse do të dilni, thot, nëse do të dilni në fshatrat tona, atëherë do të kuptoni se si shumica e njerëzve sa shumë janë të zhytur, është të zhytur në vese e në bidate. जैसा मैंने जिक्र किया, बहुत से बुजुर्गों की औलादें हैं। Pra kështu ata po hynë në xhamat, që po hynë në xhamat, po shpëtojnë nga jeta e keqe. Prandaj ata që janë të vjetër, që janë ahmedian të lindur, duhet të përpiqen më shumë नहीं तो ये नए आने वाले në mënyrë që këta që po hynë tani të fitojnë më shumë besim. Një tjetër ahmedian shkruan: आरटी को quhem Resul Jan, edhe ky është nga Uzbekistani. 10 साल का हूँ, Ai thot, tani jam 68 vjeç në moshë dhe jam nga familja Ardiko. खाना इस बात पर ईमान लाते हैं कि मसीह मौद Thot të gjithë antarët e shtëpisë tonë dëshmojnë që Mesiu i premtuar alayhis salam ka ardhur dhe dëshira jonë është që të na shkruani në listën e dëshmitarëve të këtij realiteti. Gjithashtu ju bëjmë kërkesë të veçantë që të luteni që në brezat tanë të ardhshëm Zoti të krijojë dietar të vërtetë të fesë islame dhe mjek. Ndoshta atyre u mungojnë edhe mjekët. Vendet e tyre kanë dietar, por ai dëshiron të kenë dietar të vërtetë, të cilët të jenë robër të vërtetë të Zotit të Gjithëmëshirshmit, Zotit Rahman, अहकामात पर चलने वाले हैं। që të jenë në rrugën e tij, që të bëjnë punët për hir të tij. Pra këtë zotëri, për këtë zotëri, misionari i atij vendi shkruan: Zotëri Resul Jan ishte një kundërshtar shumë i ashpër i Ahmediatit. Së pari, djali i tij është bërë Ahmedian, të cilin ai e kundërshtoi shumë, e kërcënoi madje, e kërcënoi ta dëbonte nga shtëpia, por një herë gjeti mundësi të merrte pjesë në Xhelse Salanën e 2008-s, që ishte edhe Xhelse Salana e 100 vjetorit të kalifatit. Duke e parë atë Xhelse, ai e pranoi xhamatin Ahmedia. Dhe tani është kaq i përkushtuar ndaj xhamatit saqë ka një dashuri të rrallë ndaj të dërguarit të Allahut dhe ndaj Mesiut të premtuar alayhis salam. Më përpara, kur nuk ishte Ahmedian dhe ne debatonim me të, ai kishte shumë urrëtie për Mesiun e premtuar, por tani dëshiron të flijohet për të. Në fillim kur i kishim dhënë librat e xhamatit, ngrinte shumë akuza, ndërsa tani kur e lexoj përkthimin e librit Filozofia e mësimeve të Islamit në gjuhën uzbekistane, të cilin thot lexoj një herë, kuptoj shumë gjëra, kur lexoj të dytën herë kuptoj akoma më shumë, edhe tani thot lexon për herë të tretë. Pra kjo është gjendja e njerëzve që po antarësohen në këtë kohë. Mashallah, po përparojnë shpejt. Edhe Uzbekistani është një shtet i Rusisë, nga i cili është janë këta zotrin. Zoti bëft të vi sa më shpejt koha kur të plotësohet shpallja e Zotit që i dha Mesiut të premtuar alayhis salam, që thotë se antarët e xhamatit të tij në Rusi do të jenë sa grimsat e rërës. Amin. Këto janë vende kur ende nuk kemi xhami.
xhamit tona, sepse nuk është e lejuar. Nuk mund të bëhet tabligh ashtu siç duhet, sepse ka shumë kufizime. Por me duke plotësuar lutjen e Mesihut të premtuar alayhis salam dhe shpalljen e tij, Zoti vetë ju drejton njerëz të ndryshëm nga ato vende tek xhamati. Ne që jemi në këto vende ku kemi liri të plot, ku nuk kemi asnjë kufizim, ndërtojmë xhamit, adhurojmë Zotin. Atëherë kjo është një bekim shumë i madh. Duhet të lutemi edhe për ata, pra për këta njerëz që edhe ata të gëzojnë liri të plotë dhe të përparojnë në tabligh. Përmenda që sa shumë liri fetare kemi në këto vende, por prapse sipas ligjeve të këtij vendi, të këtyre vendeve, komuna dhe fqinjet kanë aq shumë të drejta saqë ata edhe mund të pengojnë ndërtimin e ndonjë objekti. Edhe në ndërtimin e kësaj xhamie, se pari ne morëm leje nga komuna, pastaj komuna prap na kundërshtoi edhe na hoqi lejen e ndërtimit. Por Allahu i Madhërisëm, si duket, dëgjoi lutjet e ahmedianëve të këtij vendi dhe gjykata vendosi në përkrahjen tonë, madje edhe shpenzimet e gjyqit i tha komunës t'i paguaj. Pra kështu ahmedianët e këtij vendi morën drejtësi nga gjykata. Ata duhet ta falenderojnë edhe gjykatën. Antarët e xhamatit duhet të falin sa më shumë që ta falenderojnë Zotin. Edhe duhet të vinë para Zotit duke qenë shumë mirënjohës ndaj tij. Këtë mund të bëjnë vetëm kur vinë për faljet e 5 vakteve në këtë xhami. Edhe rregullisht të praktikojnë pastaj këtë në jetën e tyre. Në një hadith Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu tregon, i dërguari i Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë, engjëjt luten për të gjithë ju derisa qëndroni në xhami për namaz. Ata, pra engjëjt thonë për atë njeri i cili qëndron në xhami, o Zot, mëshiroj atë, o Zot, fal atë. Pra sa fatlum janë ata për të cilët luten engjëjt. Pastaj edhe ata vetë shtojnë lutjet e tyre. Kështu ata gjejnë mëshirën e Zotit. Çfarë tjetër ata pastaj do të kërkojnë? Pra ata që gjejnë mëshirën e Zotit, çfarë tjetër gjë u duhet? Zoti na bëft të jemi ndër ata që fitojnë mëshirën dhe faljen e Zotit. Në fund do të tregoj disa parametra të kësaj xhamie, disa gjëra ju kam treguar në fillim. Në blerjen dhe në ndërtimin e kësaj xhamie janë shpenzuar afërsisht 900.000 pound angleze. Me bekimin e Zotit, xhamatet e këtyre dy zonave kanë hequr më shumë shpenzime. Edhe ahmedianët nga xhamatet e tjera që janë në këtë rreth kanë kontribuar. Nëse shikojmë vetëm xhamatin e Hounslow dhe Feltham, ata kanë vetëm 200 antar që paguajnë qendat. Gjithsej janë 600, por qenda paguesit janë vetëm 200. Nëse shikojmë gjithë rrethin, maksimumi do të jenë deri 400 antar. Prapë kjo shumë është goxha e madhe për kaq pak njerëz. Kanë sakrifikuar shumë me bekimin e Zotit. Allahu ua pranoft. Sidomos 6 antar janë të tillë që kanë bërë sakrificën më të madhe. Vetëm 6 persona kanë kontribuar 280.000 pound.
Njëri prej tyre ka dhënë mbi 100.000 pound. Të tjerët nga 20 deri 50.000 pound kanë kontribuar. Zoti ju dhënë bereqet në pasuritë të gjithë tyre. Në fund, prap do t'ju kujtoj se qëllimi i xhamisë nuk mbaron vetëm me ndërtimin e saj ose vetëm me dhënien e sakrificës, qoftë prej 100.000 pound apo 50.000 pound. Nuk arrihet i gjithë qëllimi vetëm nga këto gjëra. Synimi i saj i vërtet arrihet vetëm kur bëjmë adhurime me sinqeritet në të, kur ta gjallërojmë xhamin, gjë që duhet të jetë vetëm e vetëm për hir të Zotit. Pastaj edhe jashtë xhamis, kur dalim pas adhurimit, pasi të bëjmë adhurimin e Zotit, kur dalim jashtë xhamis, të plotësojmë detyrimet e Zotit që kemi marrë prej Zotit ndaj krijesave të Tij. Dhe kështu është edhe mësimi i Hazrat Mesiut të premtuar Islam. Zoti na mëson të veprojmë kështu. Në fund do të bëj një kërkesë për lutje. Në Pakistan sigurisht kemi kundërshtime, por këto ditë kanë filluar edhe në Indi, në një qytet Hyderabad, ku ka shumë muslimanë dhe si duket nga ndikimi i tyre edhe qeveria po ndikohet. Ata pra jo Ahmedian që janë musliman kanë një sy të keq ndaj xhamive të xhamatit, dëshirojnë të zaptojnë ato. Lutuni për të. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.